Weshalb spielt und weshalb lügt und weshalb singt? Eben, poder të prishni gotën? E po? Sa bukur vini një shëtis në ju, pi një briqet, kurse ne në mbani veç për punë. Po e pira nuk është qef o gru. Ka dhe jo vështirësit e saj, me gjitha të vasilika me dhimbje, me sakrificat më dha, me nishë ndërdem, përpichemi, mundohemi të përbalojnë të vasilika. Atere, me shumë sakrificia, me përpjekje, do vini edhe unë. Kam vendosur të vuaj me tyto. Jo, në asë mënyrë, në asë një mënyrë më të lejo. Sa? Sipse, sepse si krye familjar që jam, unë nuk mund të lejoj, do më thënë të sakrifikosh për para syve të mi, vasilika, këtë du të të tosë. E pa, unë dhe dalë, do vini të tyto. Të lejoj në asë një mënyrë të lejoj, vasilika. Do dalë në lokal. Më pa të një që lokalet të mbyllura të shikë. Ua, të mbyllura. Ora 23, si lokalet të hapura, u po dalë. Do më thënë, vasilika, nuk shërbej me familje. Vasilika? Vasilika? Iku kjo, vasilika? Mi mbrëma gjithve. Unë me zërë, unë me zërë, si e në lokal. Po në lokal jemi, si e me në varim. Vasilika. Kamarier? Kamarier! Moj Vasilika, moj a shashki për tja posi. Këtu ti, respekto të rrëzën. Qëfar ka për të pjerë? Kemi vodke, ponqë, fërnet, rakis krapari, verde skoviko. Se të pje do pim na? Do më cilësh një dopjo whisky për burin? Jo. Një dopjo kantari për vete? Jo. E po nuk e pi do të whisky në të mëzat. Moj Vasilika, po jenë të rezitit, ne? Po t'i ku që me të rëzitit, Elisa bëjë këto që porosit e t'jo. Pa një më shumë në të mua. Kemi ardhë të dhënë qërë si familje. Ako. Qinë qinë gëzuar. Gëzuar edhe zotit ruajt mendje. Ruaja mendje dhe o zot! Ako, ti ta merë për natë edhe unë të ankohen. Ajde, qinë qinë edhe me punë. Mos e pi me punë, mos e pi me punë, po të thëmë, mos e pi me punë, se të zuri edhe i ka e të dashë tu, për kohën e familje të dashë tu. Po i ka, të kush më mërë kamarier, mua. Kamarier! Edhe dy të tjera! Teke? Jo, jo, po kërë njoj ma të nga familja jonëne, dopja, dopja! Kamarier, një qopë. Se në qora ripin e pantalonave dhe të hyra, e do të bëjt trupin si karatjere për marinari, do t'ja bëjt, e po të thëmë. Po me këti qimë që ka muska grua që më dhejnë për parat e për burat që qaj kukë më pare. Iqë me do, po pikezis. Kamarje, më duket se më pi grua e. E s'ku t'i këti se mos të bjen ka shkallë të për edhe. Kamarje, ullë një minutë. I heroj të shonda? Që në mëngjes? Dua të të pusë. Do vish me qefa, po të të zëme zorë. Kamarit, lërë të të pusë se e të pia. Në faqe. Po unë dua të të pusë në buzë. Gjërë. Zbenë që do? Më ka që? Ua që gjë? Kamarit! Kamarier, të lutem, bësh të pogarisë dhe me kërkojnë në një tjetër, të lutem. Kamarier, më zirë me dy të që të tjera. I tua përve me në për këse, pje një këtëzatja. Meri në një të tërve një që të qëfar të dojnë, i keni nga mua. Meri në një të mua se të pinja të tjera. Kështë që në së të visi a dinë, po që do në pinte i me shoqe këte nuk e dinë. Se ku të shkojmë në shpinë, do të akut kokën në baskë, do të apeli të skokën, qumëse! Ku që e ku të shkokën në baskë, tjo kërpë? Do këli kam ditë me. Po mua të ku të shkokën në baskë, tjo kërpë? Me të mërinë, mua të kërpë? Lizme me një. Logaria bën 100.000 lek. I kam në metër i ke këtu 100.000 lek. Ke dhe këte e ke figuti lullarin, e ke bashkish. Hello, e gjove si ta bashkish, kish, kish. Bashki i shkit, do më thëmë për bashkin, është fakt se plerave. Do të thëmë, i më thëmë, i më thëmë. Kamere, të lutem më ndimota e fakt në kurisë. Do i kim, do një, do i kim qashë, bërë. Do i një shumë. Ui, Jurgu, së vura, në më kemi një të ishe natëm. Qodën? Poli, Jurgu, së më, po kemi Jurgu në tonë. Po, të kemi këti Jurgu me që Jurgu është me gjithë Jurgu. Në të si qupës, unë, i ka dhe në histori geografi qupës. Poli, Jurgu, poli, poli. Pëshin dhe ke Jurgu, së në lezi. O, Jurgu, Jurgu, o, Jurgu, mi u papsim, shumë. Na, na, ua, koqë, ua, koqë, natëm, e? Që kemi këtë koqë, nuk të pasë, së vura dhe. U,
koqosh, na, u koqosh, vasë. Foli, foli, koqosh, përshëndet. Po përshëndet e koqosh, ndani përshëndet e koqosh. O koqosh. Unë kam punuar në lëkur këpuca me koqosh mi. O koqosh, miru pasim, këtë vërë me gruan, na. Na. Da, pri, po prit, pre, prit. Prit e mi vet. Kamarish, kamarish, të lutë, përshëndet më të e pak me kuris të lutë. Ik, jo, dhe. Ik, dhe të ujnë të gjenë nga pashka tjetër, të ik. Kështu si e Bertina kap dhe polici edhe... Unë polici, kështu! Vasili, ka të lukë! Unë ka të put një polici! Ajde, ajde me... Polici! Unë mam kë polici! Lem të put polici! Po lem të put polici! Po lem të put polici! Po ndo të put një tjole!